Gjykata e posaçme ka lënë në burg Bashkim Haxhia, Marcel Deçka, Endrit Sinani, Genti Ndërjaku, i njohur edhe me emrin Kili Ndërjaku, dhe Julian Pietri të arrestuar për atentatin ndaj ish prokurorit Arjan Doja, ngjarje e ndodhur më 1 nëntor 2019. Gjykata ka konfirmuar edhe njëherë vendimin e datës 29, të cilin ishte caktuar si mas sigurimi të ajo arrestin në burg, ku paraqiten disa fakte nga organi akuzës, natyrisht ne patëm kundërshtime tona. Tashmë do të kundërshtoj vendimin e gjykatës në gjykatën e apelit. Sipas pak atentatit 3 viteve më parë në autostradën Durrës-Tiranë pranë mbikalimit të Sukthit, u organizua dhe finalizua nga 11 persona që bashkëpunuan si grup kriminal. Hetimet nxorën në drejtësinë në organizimin dhe sigurimin e kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasjen. Përveç Redjan Rajës dhe Ariol Halilaj, kanë marrë pjesë edhe 9 persona të tjerë, 5 prej të cilëve u arrestuan këtë të shtunë, kur u njohën dhe me masën e sigurisë, ndërsa 4 të tjerë u shpallën në kërkim. Në kërkim është Plaren Dervishaj, që sipas pak është një nga organizatorët Julian Meçaj, Ramazan Raja dhe një shtetas me inicialet AŠ. Të gjithë këta persona kanë marrë pjesë në planin para dhe pas ngjarjes së 1 nëntorit 2019. SPAK e hetoi çështjen në një procedim të veçuar nga ai Redjan Rajës dhe Ariol Halilajt dhe thotë se ka siguruar prova që këta persona janë të përfshirë në atentat nëpërmjet përgjimeve dhe bashkëpunimit me persona të tjerë nën hetim. Gjatë operacionit të zhvilluar nga policia e shtetit, në 11 banesa u ushtruan kontrole dhe sekuestruan armë, jelek antiplumb dhe 50 kontrata shitblerje pronash. Për shkak se 4 personat e shpallur në kërkim, sipas pak janë jashtë vendit, është bashkëpunuar edhe me autoritetet e huaja me qëllim arrestimin dhe ekstradimin e tyre drejt vendit tonë.